është shënuar të dielën 15 vjetori i masakrës së mes në komunën e Gjakovës, ku humbën jetën 376 civil shqiptar. Shënimi i këtij 15 vjetori nisi me një marsh nga qyteti i Gjakovës deri në Mej, ku mbajt një ceremoni përkujtimore. Në marshin e organizuar nga shoqatat Thirrje të Nënave dhe 27 prilli, përveç shumë qytetarve morën pjesë edhe zyrtarët qeveritar dhe ata komunal me moton në përkujtim të të gjitha atyre që u rrëmbyen gjatë luftës në Kosovë dhe në kërkim të të pagjeturve të Kosovës. Jënë hi serb, shtrija serbë, të shpijat në kanë hi, në kanë qitë për jashtë. Hajdi më shku për Shqipni, ushtarit, jëmë litë për ushtarit. Edhe në kanë qitë jashtë, në dalë në hypë, kështë këmi mujtë, kështë ka mujtë, ka hypë, kështë ka mujtë, kom. Kërë imi arë, që në meje, i shkon rrasu në vani. Ma ta kriminelet, pëllëtë, Argelponi më së pas. Në kanë kapë tonëve, kanë një. Kënë jam e rëkëmendja. Në ardhë më kanë marë dhe djallin tamë më kanë shimë. A ditë e sëtë, mu. Jemi në përkujtim të masakrës më të madhe në Kosovë. Jemi në vendin e mbushur me vare të idealistëve të atyre që shumë e ndruan lirinë. Për pasi që arritën në pragun e saj, u rëmbyen, u dëbuan dhe u masakruan, duke mos e ndjerë kështu, as edhe për një qast realitetin e ëndrës së pritur me shekuj. Shumë për jush, i keni bardh me vetën, jetën e juj, angthin për fatin e familjarëve t'juj. Disha e keni konsideru e fatë mirë se jënë gjithë trupat ose jënë këthy, e dini ku me i vendosë dule. U tha shumë këtu edhe u shpjegu mënyrën më të mirë se rruga dhe indiris ka qenë lehtë, ka qenë dhimshme edhe shumë e fështirë. Ndoshta meja e mban vete dëshmin ma të fort se sa dhimshme ishte rruga dhe indiris. Lavdi!